Dikur isha si ti, frymoja lirshëm, ecja, gëzohesha e mërzitesha. Falja namazin e edhe agjëroja. Tashmë jam në një gjendje ku nuk mund ta bëj asnjërën nga to. Sa isha gjallë thoja se do bëj këtë dhe atë, e tash them ah sikur të mundesha. Trupi më është nën dhe dhe nuk kam shoqërues tjetër pos veprës sime së mirë, por edhe po frikësohem se nuk e di çfarë më pret. Do jepja gjithçka që të mund të agjëroja veç edhe një ditë. Do jepja gjithçka që të mund të falja dy rekate namaz. Ah, i mjeri unë, si nuk bëra më shumë sa kisha jetë. Nëse këtë mesazh ti që je i gjallë po e dëgjon, vetëm një porosi për ty kam. A mos mendojnë ata që bëjnë vepra të këqija, se ne do t'i bëjmë të njëjtë me ata që kanë besuar dhe që kanë bërë vepra të mira, se jeta dhe vdekja e tyre do të jetë e njëjtë? Sa keq që gjykojnë ata.